edhe na tregoj më shumë rreth kësaj ekspozite që do të jetë në bibliotekën kombëtare apo jo. Përshëndetje një herë Gane. Përshëndetje edhe një herë për ju në studio. Kërkoj ndjes, nuk po dëgjoj mirë. Nuk po veç mund të vazhdoj. Shkoni, ne po dëgjojmë Gane. Intervistë. Jam këtu me Katrina Igrisha, me të cilën do të flasim për librin Kujtesë në Gurg, Vendja e simboleve në Kosovë, i cili do të promovohet sot këtu në Bibliotekën Kombëtare nga ora 17. Mirëmëngjesi Katrina, mirë se erdhe në programin e mëngjesit të RTK-s. Mirëmëngjesi Gane, faleminderit shumë për ftesën. E thash një libër, jeni bashkë autore, janë autore edhe Lek Shala dhe Andojena Halilaj. Më trego çka na sjell ky libër. Ky libër na sjell një çësje ndryshe, arkeometrike, mbi simbolet në kullan të tërë territorit të Republikës Kosovës. Është një çësje, një piktakim i studimit arkeologjik dhe etnologjik, që e ka për qëllim dokumentimin dhe evidentimin e çdo simbolit të çdo kulle që ndodhet në këtë territor. Nga ideja për një libër të tillë? Ideja ka se ne jemi, unë dhe Lika jemi arkeolog, kemi përfundu studimet në Universitetin e Gjenevës dhe Andojena është etnologe dhe gjatë punës në teren gjithmonë hasin na dalin ideja të reja, kështu që një për tyre ka qenë edhe kjo me në fillim ka qenë veç mi dokumentu, sepse kemi pa të arsyshme, sepse gjithë dit jenë duke urzu kulaj, jenë të shkatru edhe në fakt po humbe edhe kujtimi për to. Edhe përveç saj, është shumë e rëndësishme që me i dokumentu që ato mos me mbet vetëm kujtesë që ka ekzistu një simbol ose edhe kula, por me dokumentu që ka ekzistu në mënyrë materialiste, do më thone kemi librin i cilin mundë kushdo me lezu edhe me pasë të gjitha të dhënat për këtë simbol edhe për kulën. Janë disa simbole, po përse që ato është më shumë detaje për shikusit me ditë se qëfarë simbole, sa është numri tyre? Po, në fakt, ne kemi vizitu dikon 600 objekte, pri tyre për afërsisht 400 kula kanë qenë, edhe prej 400 kulav e kemi 110 objekte, do më dhënë edhe kula dhe shtëpi tradicionale prej gure, cilat kanë përmbajt simbole. Numri simbole është 615 simbole në 110 objekte, edhe i ka lojët ndryshme, kozmologike, kemi djelin, hënën, kemi paracitit antropomorfe, zoomorfe, edhe po ashtu ka edhe të dhëna të detajuara, për shambull, si ato shkrimet, për shambull, që kanë paracit se kush e kanë ndërtu vitin e ndërtimit, dhe me thonë egzakte, jo vetëm mi ju jep interpretim si këtyre tjera, për shambull, kozmologike, jemi mundu me gjithë një interpretim për to, po edhe ka pas rasi që ato e kam pas kuptimin e caktu. A janë simbolet të reja, nështë atë televizit, a janë simbolet të reja, kanë qenë edhe ma herët, apo... Në fakt, objektet që i kemi trajtu kanë qenë prej shekullit 18 dhe në shekullin e 20, do me thonë edhe simbolet janë ndërtume për gjatë këtyre dy shekujve. Ju e thatë jeni në Gjenevë edhe kisha dashë me më tregu, po besoj tash të keni edhe mundësin me bo krahasimin, arkeologjia sot si gjendet në vendin tonë dhe dikur. Në fakt, në Kosovë arkeologjia është villu këgja shumë vitet e fundit, ka bashkëpunimet të ndryshme, për shambull është viti 5 këtë vit që Universiteti Prishtinës edhe Institutit Arkeologjik bashkëpunën me Universitetin e Michiganit, i cili kryen surveje dhe gërmime në rajonin e Pejës edhe Tistogut. Përveç kësaj, ka bashkëpunime me Universitetin e Parisit, ka bashkëpunime me qendra arkeologjike të Francës, po ashtu tash që ne jemi në Gjenevë, edhe edhe këj liber, për shambull, ka mu prezentu në një loj artikulli që kemi me paracit në Belfast, në Irland, edhe aje është bashkëpunim me Universitetin e Gjenevës, do me thonë, jemi duke arkeologia, po arkeologët në Kosovë po marin, po kryojnë lidhje bashkëpunime me qendrat evropiane të arkeologjisë, kështu që është duke shku shumë mirë, po arkeologjia në Kosovë është shkencë e re,
edhe nuk ka pas shumë zhvillim të hapshëm edhe publikime shumë. Po tani janë të ardhur dhe në këtë kohë, këto vitet e fundit janë shumë. Ndërsa në Zvicër... Nuk keni kontakt me studentet, je. Po besoj edhe keni mundësi me i prezentu ndoshta diçka nga Kosova. Po më intereson si ju duket natyra. Në fakt është komplet ndryshe se në Zvicër arkeologjia është pak qendrore evropiane dhe është një lloj tjetër, për shembull si në Kosovë ka shumë artefaktet, periudës neolitit, bronzit, është një lloj kulture komplet tjetër, edhe për dallim prej Zvicrës edhe Gjermanisë edhe Francës, po atje ata që diten ashtë mbesin gojha për sajrë e shojnë, për shambull figurina të antropomorfe, e në të ndryshme që, në fakt, Balkani është shumë i pasun, prej është qendra e Europës, faktikisht ku fillon neoliti, se neoliti vjen nga Lindja, kjo qasja e, dhe me thonë, kjo rukëtimi i që nuk janë më në madë njerës, dhe fillojnë të lidhen me tokën e tyne, fillon kjo kuptim vje prej lindjes edhe spari vje ka Balkani. E Kosova është që ka përjetuat neolitin e hershëm edhe ka shumë artefakte që gjithë ashtë të mbesin goj hapër edhe fakt intereson të i përshëm se mundesh kështu realisht isha komplet që janë komplet kulturat ndryshme Evropa me pjesën e Balkanike. Disa nga punimet që ke pas në gjatë studimeve, kanë qenë nga Kosova apo ke gjetë ke trajtu temat? Jo, në Gjenevë faktikisht sa kom pas punimet lira, gjithmonë i kom bo për Kosovën, edhe kom punu që mi au prezentu se qka ka Kosova. Një prej tyre për shumë ka qenë neolitin Kosovë dhe tjetra ka qenë në tumat në Kosovë, që janë një lloj megalitizmin vete, po edhe po ashtu në onë dhe Leka në vitin 2020 edhe një kolege tjetër e kemi bëtu katalogon arkeologjik të Mitrovicës. Aty janë pjesa më e madhe artefakteve të cilat ndodhen në depot Mitrovicës, edhe ai libër tash është edhe në bibliotekën e Gjenevës, e po ashtu edhe në librarit personale të arkeologëve të Zvicrës. I përmende edhe kullat të cilat janë jo të pakta në vendin tonë, ta themi shtu, edhe që së fundi nga Ministria e Kulturës, shohemi një angazhim për t'i mirëmbajtur ato. Sa ishin të rëndësishme në këtë aspekt? Në fakt, kjo ka qenë edhe qëllimi jonë që prej fillimit, se tash jam bërë një vetë që ne kemi punu me sjellë këtë frut, këtë libër në dritë, ka qenë që mu bo sa më virale kjo puna e kullave dhe faktikisht një të nku kanë qenë edhe ministria të punun këtë drejtem, kështu ne tre jemi shumë t'jumë tërë që është duke u punu për kullat edhe është shumë e duhur që mu mbajtë ato në kujtesë sepse është shumë e dëmshme në qofë se ato rëzohen edhe nuk përdorën për shkak se ato mundin me pas, mundin me qenë qendra turistike. Po, në fakt, ditët e sotme edhe ka investime personale që po bën drejt kullave dhe ato po rikthehen në jetë duke bërë qendra rajonale trashëgimisë, muze, po ashtu edhe për lloj hotelesh, Airbnb, domethënë gjithçka që lidhet edhe me turizmin, edhe me administratën, edhe gjithçka. Domethënë janë të gëshëtuara këto. Po. Katrin, jemi drejt fundit, meqense kemi edicionin e lajmeve të orës 9. Diçka për fund që kemi ftu ose ndoshta ftesë njerëz për me ardhë? Po, në fakt, i ftoj gjithë me ardhë sot prej orës 17, po në bibliotekën kombëtare. Jeni ftu me pasi qka kemi punu gjatë këti viti edhe ndoshta edhe mi u jap ide se qka mundini me bo edhe në fushat tjera, po që lidhen gjithmonë me simbolet dhe kullat. Katrin, faleminderit shumë për kohën dhe ju urojmë të shkoj gjithë qka mbarë. Faleminderit shumë e friu vegane. Pra kjo është e gjitha sa i përket e kësaj linje të drejt për drejt këtu me Katrinën, në kale linjen për juve në studio.